Jeta në kontinentin më jugor në planet është një aventurë sa e bukur, aq edhe e rrezikshme. Mes shkencëtarëve që e vizitojnë gjatë vitit, janë edhe turistë. Temperatura më e ftohtë që është regjistruar ndonjëherë në tokë ka qenë -89.2 gradë Celsius dhe është regjistruar në 21 korik të vitit 1983 në stacionin Vostok të Antarktidës. Fusha e thatë e Antarktidës është vendi më i thatë në tokë, me shumë pak lagështi dhe pothuajse as pak borë apo akull. Mesatarisht, Antarktida është kontinenti me më shumë erëra. Ato në disa vende arrin shpejtësi deri në 320 km në orë. Antarktida është kontinenti 5 më i madh. Çarçafi i akullit i Antarktidës është masa e vetme më e madhe e akullit në tokë. 99% e Antarktidës është mbuluar nga akulli. Antarktida është shtëpia e rreth 70% të ujit të freskët në planet, dhe ka 90% të ujit të freskët të planetit përsa i përket gjendjes së akullit. Trashësia mesatare e akullit të këtij kontinenti është afërsisht 1.6 km. Duke përfshirë edhe ishujt dhe copëzat pluskuese të akullit përreth, Antarktida ka një sipërfaqe prej 14 milion kilometra katror. I fshehur nën akullin e Antarktidës është edhe një liqen i tërë. Liqeni Vostok është një liqen i pacënuar me ujë të pastër i groposur nën 3.7 km akull. Ky liqen është gjithashtu më i madh prej 200 të tjerëve që gjenden të mbuluar po ashtu nga akulli. Pika më e lartë e Antarktidës është Vinson Massiv, plot 4987 metra. Vargmalet transantarktike shtrihen në jug dhe në perëndim të kontinentit. Ato janë afërsisht 3500 km të gjatë që futen në vargmalet më të gjata në tokë. Deri në vitin 1994, asnjë specie jovendase nuk lejohej të dërgohej në Antarktidë.